Si e pat këtë reagimin në Twitter të FBI-së? Po, mendoj që është një reagim ose i ardhur vonë ose i risjellë, sepse si çështje si problematikë ekziston prej vitesh. A mund të jetë një strategji për shkakun që Apple edhe Samsung të shesin më shumë karikues se ka rënë? Ka këto me wireless për shemb. Që s'ka fish. Ndoshta ky ishte një postim i social managerit të FBI-t edhe tha të rikthejmë një diçka të vjetër në treg edhe po e postojmë. Pse vjetër, se po dëgjoj nga të dy ju, vjetër, sjellje. Po ka një 4-5 vjet që po qarkullon, domethënë si lajm nëpër media amerikane etj. Po që gjithmonë për ata maniakët e sigurisë, domethënë ne në komunitetin e IT-s kemi shumë maniak sigurie që përdorin WhatsApp-in, përdorin media sociale, kështu që nëse ti nëse do të flasim me ta mund të vetëm email ose të shkruash në një sinjal, vetëm sinjal përdorin. Kështu që çështja e sigurisë është gjithmonë një kështu sa fiksi magjie. Nëse ti ke ndarë mendjen që dhënat e tua i kanë marr hakerat iranianë dhe jeta jote iku ku iku, edhe vazhdojnë akrat janë janë i postojnë. Kështu që ne tashmën në Shqipëri na e bërë publike, kështu që s'ka ç'a dal më thua ti. Po dakord, po hakerët iranianë s'kan marr foto. Foto? Nuk e dim akoma. Nuk e dim akoma. Edhe mund të kemë bësh ka. Po brase. Po dëgjoj kjo krijon panik. Kjo krijon panik. Kjo panik. Ne vendosim direkt strishën aty. Por hakerët i kanë marrë foto. Unë ditëm diçka që hakerët iranianë para një jave kanë postuar dhënat e akepit, kështu që mbi 250 giga dhënat e akepit. Kështu që çi do të thotë nuk dihet sa thellë mund të ke shkuar hakimi i tyre. Kanë postuar dhënat emër mbi emër numrat celularit, etj. Mund të na sqarosh lutem çfarë është sinjali? Sinjal është një application që ka një source code, një burimin e softwareit e ka publik. Okay. Dhe nëse dikush do ta shkarkojë, ai mund ta kontrolloj privatësinë mbi një aplikacion që quhet GitHub, dhe aty e shikon ku ruhen dhënat, si ruhen dhënat. Ku shkon, ruhet një server apo nuk ruhet një server, sepse WhatsApp për vërtet thotë që jo, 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 Pra ti e din se ku ruajnë dhënat, a ruajnë apo jo, si ruajnë. Edhe WhatsApp-i thotë që ne nuk ruajmë dhëna në një server publik, javës e shkoj para dy javës shteti britanike ka kërkuar dekriptimin e bisedave WhatsApp-it. Vërtet. Edhe i ka thënë që nëse ju nuk na jepni decryption kodin, duhet ju bëjmë ban nga Britania e Madhe. Wow. Sepse shumica e grupeve mafioze, po, është vërtet, që qarkullon, ka një 2-3 javë që po qarkullon si lajë, që grupet mafioze e kanë përdorur WhatsApp-in për të komunikuar me njëri tjetrin, sepse është end-to-end encryption, parimisht, por gjithmonë brapa një softueri që përdor cloudin për të ruajtur diçka dhe mund të ruen këto dhëna në cloud dhe ti pse ke fshirë në fund fare. E kuptoj. E kuptoj. Por ama nga ana tjetër të jep një lloj sigurie WhatsApp-i që ty të mos të depërtoj dikush tek këto dhënat. Pra, nëse është end to end i bie që ty nuk ti marrin dot. Parimisht po. Po, tani pse pyeta unë për sinjalin? Që ta sqaronit ju se çfarë është sinjali. Kush e përdor sinjalin në Shqipëri? Të gjitha përdorin. Unë dërson se thoja gjithë. Po, po në fakt sinjali u bë pak më komercial dhe filloi të përdoret pak më shumë para një viti atëherë kur filluan këto problematikat e WhatsApp-it. Dhe në fakt një pjesë e madhe e njerëzve filluan ta përdorin si një mënyrë alternative e WhatsApp-it. Por sot paktën në rrethin tim shoqëror në personat që unë njoh nuk është se përdoret. Unë njoh njerëz që përdorin sinjalin. Po sigurisht nëse do kemi 2-3 apo 3, por një numër shumë i madh, pjesa më e madhe e njerëzve vazhdojnë të përdorin WhatsApp-in si mjet komunikimi. Çështja është pse përdoret ky sinjal? Domethënë, ky sinjal, ky aplikacion përdoret nga njerëz të cilët kanë një lloj pozicioni, përdoret nga njerëz të cilët nuk duan që kanë edhe njerëz që janë maniak privatësie. Domethënë si këto persona që unë po tregoja. Domethënë ne kemi pas raste që kemi qenë grup në. Po privatësia s'bë video me sinjal. Po bim, po të marrë shembull. S'bë foto, privatësi çfarë? Po privatësia IP etj. Ka shumë security, kështu që ka shumë çështje security në mes, rrot IP-a, rrot location-i, etj. Pra shumë më i sigurt, shumë i sigurt se sa WhatsApp. Ka një kompani që quhet Meta
nga pas. Ah, ndoshta mendojnë që reklama është aktor shumë i madh dhënë. Mendojnë që reklama që është bërë kompanisë Meta që ka Facebook edhe disa rrjete të tjera, po, sociale si WhatsApp-i po ashtu i ka dhënë pak shtys këtyre rrjeteve të tjera sociale që kanë pasur. Mund të përdoret për shembull ky sinjali për për të bërë një komunikim të cilin nuk mund të ta kapi policia? Jo, edhe WhatsApp-i po përdoret për këtë gjë, prandaj ka kërkuar policia britanike që i ka kërkuar decryption kodin. Si, që të bësh, që mos kapesh nga policia, përdoret dhe WhatsApp-i. Po, po, patjetër, përdoret për një të madhe dhe këtë ka kërkuar shteti britanik që mbrapa WhatsApp-it, që këto dhëna WhatsApp-i ka këto decryption kodet, edhe pse thotë që nuk ka decryption kod. Pra, ta themi kështu pak më thjesht, çdo përdorues në WhatsApp apo në çdo rrjet tjetër social, nuk njihet me emrin dhe mbiemrin e tij, por njihet me një kombinim gërmash dhe numrash. Që do të thotë që në një farë mënyre nuk dihet se cili është personi, pra komunikojnë këto dy kodet me njëra tjetrën. Po që kjo po në PR, ose duke qenë që Facebooku i ka bashkuar gjitha me Facebookun, me Instagramin e tjerë radh, ti mjafton të futesh të logohesh me një numër të celulari në Facebook, të deli emri i personit që e ka atë numër dhe e ka përdorur në social media. Po, ata cilët e kanë bërë me email, kanë akoma atë probabilitet që jenë pak më të sigur, prandaj po.